Pas kthimit nga Soçi, presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, Viron Bezhani, ka folur për para mediave për përfaqësimin e skiatores ton, Suela Mëhilli, në këtë veprimtari, duke shprehur keqardhjen për dëmtimin e Erion Tolës, gjë që e privoi atë nga pjesëmarrja në garë. Kjo ke një garë e rëndësishme edhe për vetë Komitetin Olimpik, që një garë e rëndësishme edhe për vetë njerëzit që drejtojnë sportin, po njëkohësisht edhe për shtetet që i drejtojnë ato. Kjo që edhe një nga arsyet kryesore që neve duam që të japim me të vërtet atë që e meriton, jo vetëm lojrat olimpike, po dhe takimeve që kishim neve në Soçi. Një problem që po shqetëson prej disa kohë është Komitetin Olimpik Shqiptar dhe mbar opinionin sportdashës, është pezullimi i fondeve për disa federata të shumë sportit shqiptar nga një veprim personal që ka marrë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit dhe Sportit Plaren Ndreca. Për të zgjidhur këtë problem, presidenti i Komitetit Olimpik Shqiptar i është drejtuar me një letër të hapur kryeministrit Edi Rama dhe ministres së Sportit Lindita Nikola.